nuk është shtrirë në të gjitha aferat korruptive që ka bërë kjo familje me në krye bandit Sali Berishën. Pra kusarin më të madhë Shqipërisë dhe Shqiptarve, nuk ka parë Shqipëria kusar më të madhë se sa ky person. Kur në kurës, ma dje gjithë kusarët t'i bëqë bashkë, ata që nuk kanë lenë gjepa bërë kundër Shqipërisë dhe Shqiptarve, flasë në pikpamjen kësa njerë, në pikpamja ekonomiko-financiare, nga pikpamja demeve ekonomiko-financiare, të tërë bashkë t'i bësh tërë armikët e kombit Shqipërisë, apo tërë hajdutët e këti kombi, qofshin edhe pushtetar, të regjimit që përmbysëm e tjera, se e pam, do më thënë qatë deme kishin bërë dhe ata, të gjithë pa përjashtim, pra që nga krimi shteti Shqiptar dhe deri më sot, nuk barazohen me hajdutërit e kësaj, do më thënë, shpure që u dhikej nga Sali Berisha dhe nga Ilir Meta. Nuk ka, do më thënë, nuk ka hesap në këtë drejtim. Dhe në këtë kuadër, ata kështu kanë vepruar si organizat kriminale. Të gjitha privatizimet që janë bërë në këtë vend, edhe ato privatizime që janë, do më thënë, me një interes të jashtëzakonshëm kombëtar dhe që ne me kushtetutë kemi të ndaluar, sepse nuk mund të privatizosh kurrë në kurrës ti pyjet e Shqipërisë. Nuk mundet kurrë në kurrës ti të privatizosh ujin e Shqipërisë, hidrocentralet, që janë gjaku dhe djersa e këtij populli. Nuk mundet të privatizosh kurrë në kurrës ti armatimin e Shqipërisë. Do më thënë, të marrësh, t'i konsiderosh si pasuri private, gjitha to pasuri prallore që ngelen në regjimi që u përmbys, dhe që t'i marrësh t'i trajtosh si pronë private, dhe t'i shesësh dhe t'bësh kontraband me to, dhe t'ardhurat e tyre, t'i marrësh për vetën tënde, ma dje, kur e shikon që ke pengesa, nuk kursen as të vrasësh njerës, as të bësh edhe Hiroshima, si që bë ajo Hiroshima e Gërdecit, e të tjera me radhë. Në këtë kuadër është edhe privatizimi i hidrocentralit të Ashtës. Në këtë mënyrë dhe me këtë forum do vinë aferat e tjera që do hetohen pa tjetër nga SPAK, privatizimi i 4 hidrocentraleve të tjera, që janë thuajse në të njëjtën rrugë kriminale si kjo e Ashtës. Do të vinë edhe privatizimet e institucioneve të rëndësishme financiare të këti vendi që me mburje i lirë banditi i bën presion në BKTS edhe i thot unë të kam privatizuar, thot e unë kur duash të falimentoj tyja, eshe vërtet se e ka privatizuar, edhe si e ka privatizuar, qa u mori shqiptarve me BKT-n i lirë meta, vetëm këtë mbushte gjepin e tjej, u mori gjithë kursimet që kishim në atjen për në ato banga. Kisha dhe unë ca kursime atje në Kruj, mi mori për këtëja, asin lek nuk mora do të. Pak ishin, po si mua ishin shumë, dhe na i muarën ata. Na muarën edhe gjithë asetet, gjithë zyrat, gjithë godinat, gjithë avëpërjeshtim. U adha i lirë meta si kur i ti kishtë të babajt vetë këto. Dhe në këtë mënyrë pra janë bërë të gjitha privatizimet e tjera në këtë vend, në mënyrë korruptive të hapur, dhe në pasuruar shumë pak njerës, pra këto dy familje dhe bashkëpunëtorët e tjerë të tyre. Dhe arrim pasaj që vetëm për kompleksin partizani. Në rase, do më dhenë, SPAK, do vazhdoj akoma, dhe ka për detyrë të vazhdoj akoma hetimin, sepse aty brënda kësa i dosje, brënda këture 500 faqeve akt akuz, dalin të korruptuar dhe që duen dënuar me burgim nga 4 deri në 10 vjetë, edhe 10 gjyqtar e prokuror, për të mos them pasa një numër i konsiderushëm, funksionarës të tjerë, duke filluar nga ministra, të mbrojtjes, të financave, shef shtabi të ushtërisë, drejtor drejtorie, këta të privatizimit, në kadastër, në arkivin e shtetit që kanë falsifikuar dokumente, e të tjera me radhë. Batërdi e vërtet, është dosja më faqezezë në historinë e shtetit shqiptar, se si mund të grabitet në një mënyrë kaq skandaloze një popull, një vend, edhe pasuria e një vendi, kjo dosje, dhe kur ne me të drejtë themi që është maja e icebergut, ende nuk kemi filluar, kur të vazhdojnë të tjerat, Zot na ruaj qa do ndodhi në këtë vend. Do janë fakt pyesja edhe për shkak të
proceseve gjyqësore që ka tashmë prej nën gradës Sali Berisha, kanë dalë që faturat janë paguar nga Argita dhe janë marrë për Maltezi në vlerën prej 5.000 eurosh. Çfarë mund të thuash pak më shumë për këtë çështje, sepse më përpara ne nuk e kemi ditur se kush i paguan. Ne dinim që ishin studio ligjore të shtrenjta, por nuk kishin një informacion se nga pagueshin. Po pikrisht, organizat kriminale me mision na i gjetën, na i gjeti Shkelzeni që paguaj atje atë gjyqin e humbur për atë librin e famshëm që u bë për Gërdecin, dhe që humbi atë gjyq, nuk paguaj pak atje, nga i gjeti gjithë ato dolar, na i gjeti Saliu këto 500.000, po ato 20 ca mijë që janë këshu me fatur ato, por lere sa janë pa fatur, pra të gjyqin e famshëm që e hodhi në gjyq këj Blinkeni në Francë, edhe që e fitoj Brylin atje në Francë, vetëm për të talur me Shqiprin edhe Shqiptarët, vetëm për të bërë pastrimin e parave, se vazhdojnë të pastrojnë para pa fund. Problemi është që aji e shtriu krimin e vetë, është ka që pas krupull dhe në realitet, misionarët këshu janë, misionarët nuk ursejnë as gjakun e tyre, nuk ursejnë fëmijët e tyre, nuk ursejnë as këndë. Dhe pastaj këta misionarët edhe fëmijët e tyre i bëjnë më të pas krupull se vetën, më gjakpirë se sa janë vetë, sa edhe njeri tjetëri në bluajnë këta. Dhe shikojnë në kjo dosje, ju do të vreni që si kushriri parë ka vjedhur kushriri në parë, gjakun e vetë, aty brenda, si ja kanë bërë hilit, si i thotë që me që jeshtë kryeministër vjerri im, atërë e ty takon pak, mua më takon më shumë se unë u afitova juve, të gjitha këtoj që po mirë dhe boli keni dhe kaqë, si mund të vje dhe shti motrën në nënës tënde, si që bën abi e tjera, do më thënë, janë të pas skrupull, dhe përjedhoj pas skrupullin e tyre, e kanë quar deri në infinit, deri në absurde, që populli me të drejtë pyet, po ku i qojnë, ku do t'i qonin, që mundet, do më thënë, që bësh me gjithë këto pasuri, ka që të më dha që ti rëmbe, pa fund. Shikoni këtu të likeni artificiali Tiranës, keni toka aty, janë bjerë dhe me ullishte, që janë të Zenit, të Argitës, edhe të Jamarbrit. Shikoni pak më lartë në Prisk, atje në Prisk i kanë ndruar, i kanë quar në emrin e një zonjë thenshin, po zonjë bashkëpunëtore në krim atje, gjithë do pasuri, edhe atje fshati s'ka ujë, por aman, për t'i mbajtur ato pemët e gjitha tokat e Argitës e Zenit e tjera, atje është blokuar ujë fshatit, atje dhe ujën e marrin këta për të bërë ujitje dhe populli për vdes për pikën e ujit, atje në Prisk. Shikoni futuni në gjirin e lagjëzit e shikoni që bëhet, ku i jetën, na i pruri me vete, ja dha Ram Berisha, kur unis nga Vici Doli dhe erdi në Tiran, të më falin për shprejen, me i palë pantallona, me i palë breke dhe me një këmish, dhe tani, vetëm orat e tyre, edhe vetëm tani, sa bejnë, do më thënë, sa bejnë ato shërbimet ju bejnë qenve dhe maceve, edhe që të themun, do më thënë, logaritë pa fundme, ku ven me gjithë këto hajduturi e me gjithë këto pasuri që e kanë grabitur gjithë bregdetin e Shqipëris, po sa qërisht në jug, duke filluar nga Gjipeja e duke vazhduar pasaj deri në Ksamil e tjera me radhë. Spak ka pun të madhe për të bërë me këta kriminel, me këta hajdut të pas skrupull, dhe jam i bindur që Spak jo vetëm që do kërkoj me domosdo edhe parlamenti i Shqipëris do t'ja zgjasi jetën dhe afatin Spak, sepse ka çfarë heton dhe ka çfarë çon faktikisht në gjyq, aq të shumta janë aferat e rënda korruptive të këtyre dy familjeve me të vërtet mafioze të këtij vendi. Duke qëndruar në këto zhvillime politike, ju shikoni 500 dosje për 500 faqe është dosja për Sali Berishën për aferën Partizani. Në anën tjetër, një njeri i cili ka përsëri hetime të shumta, nga Spaku të paktën dhe publikisht, është Ilir Meta. Të paktën edhe ajo çfarë keni ju informacion, por dhe çfarë ju e shikoni si profesionist. Mendoni se Ilir Meta është trembur pasi ka marrë vesh këtë lloj hetimi që është bërë ndaj Sali Berishës?
për të bërë dhe një sqarim, se bërë një pyetje me shumë vend në fillim, do më thënë, ti përgjigjem asaj, se nuk e qova deri në fund, që si shpjegohet, se thatë juve hidrocentralin e Ashtës, si kurse aty në dosje ka, kjo që ka blerë, do më thënë, kjo që kanë blerë këta shtëpi, atje në Belgjike, në vendet tjera. Po, ka dhe një pjesë, po. Po, ka shumë atje. Këto janë në kuadrin e veprës penale të pastrimit të produkteve që rjedhin nga një krim. Do më thënë, ti akuzohesh për korupcion pasiv i pushtetarit lartë, në bazë të një 260 kodit penal që ka masën e dënimit nga 4 deri në 10 vjet burg, por personi tani që përveç korrupsionit pasiv ka bërë dhe pastrimin e produkteve dhe i ka bërë, do më thënë, ku i ka pastruar ai këto lek maramense që ka marë, në cilat vende e të tjera, në këtë kuadrë e shbërë edhe jetimi pasuror, dhe kanë dalë këto asetet të ndryshme që kanë dhe parat shumëta që kanë dhe që janë në kuadrin e kësaj vepre penale, për të cilën është i akuzuar Jamarbër Maltezi. Por gjithmonë në kuadrin e kompleksit Partizani, mos harroni, në 38 aferat rënda korruptive, si kjo e kompleksit Partizani,